Shokët më thonë majmun, njihuni me njeriun voj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Lalit Patidar është një 17 vjeçar, i cili vuan nga ashtu quajtura sindroma e ujkut, e cila shfaqet në vetëm 50 njerëz në botë. Ai shprehet se shokët e shkollës e tallnin vazhdimisht, e thërrisnin majmun dhe se mendonin se ishte një fantazm ose një lloj krijese mitike. Sindroma e ujkut, e cila është shumë e rrallë në botë, është parë te Lalit Patidar, e cila jeton në Ratlam të Indis. Hipertrikoza, e cila është parë në vetëm 50 persona që nga mosha e mesme, filloi të shfaqë simptoma në të gjithë trupin në Lalit Patidar që në moshën 6 vjeçare. I gjithë trupi i tij është i mbuluar me qime. Megjithatë, Lalit Patidar tha se me gjithë bullizmin që ka përjetuar, ai kishte një pikpamje pozitive për jetën dhe tani ëndron të bëhet një youtuber i suksesshëm. Unë vi nga një familje normaj, babai im është fermer dhe aktualisht jam në klasën e 12 të shkollës së mesme. Unë gjithashtu ndihmoj babain tim me biznesin e bujqësisë. Unë i kam pasur këto qime gjatë gjithë jetës sime. Prindërit thonë se doktori më ka ruar në lindje, por unë nuk kam pasur asgjë deri në moshën 6 apo 7 vjeç. Nuk ka trajtim, e pres kur e ndjej se rritet shumë. Ashtu si flokët, ato vazhdojnë të rriten, nuk kam zgjidhje tjetër. Njerëzit thonë se është shumë e frikshme dhe ka njerëz që tallen me mua duke më quajtur fantazm ose mendojnë se jam një krijesë mitike, thot Patidar.